Fancy planetit të kuq, përplasje miliarderësh, Bill Gates tregon përse është kundër ëndrave të dy bosëve të tyre. Themeluesi kompanisë Microsoft Bill Gates nuk ka të njëjtat ambicie me ato të Elon Musk që planifikon të dërgojë njerëz në Mars me raketat e kompanisë së tij SpaceX dhe deri në vitin 2025. Në fakt, ai nuk është fancy planetit të kuq, kështu të paktën e thot hapur miliarderi amerikan. Jo, nuk jam adhurues i Marsit, por njoh shumë që e duan, ka thënë Gates gjatë një interviste, ku ishte përgjigjur pyetjeve të gazetarit lidhur me iniciativën për udhëtimet në hapësirë të kolegëve të tij nga klubi i miliarderëve Elon Musk dhe Jeff Bezos. Mendoj që raketat nuk janë zgjidhje, por diçka ndoshta më mungon. Ka shtuar Gates duke theksuar se blerja biletës për udhëtim në hapësirë nuk është në listën e dëshirave të tij. Në vend të kësaj, Gates më shumë i intereson shpenzimi i parave në vaksina. Nuk do të shpenzoja shumë para sepse fondacioni im mund të blej vaksina kundër fruthit dhe të shpëtoj jetë njerëzish për $1000, ka theksuar Gates ndër të tjera. Përpara se të ndërmarr diçka, gjithmonë mendoj. Në rregull, mund të shpenzoj ato $1000 për vaksina kundër fruthit, ka shtuar ai. Fondacioni Bill e Melinda Gates investon miliona në hulumtime dhe zhvillimin e vaksinave kundër fruthit dhe COVID-19. Një praktikë e tillë e financimit ka bërë që të qarkullojnë dhe një sër teorish konspirative që Gates përmes fondacionit të tij dëshiron të vëçipa banorëve të tokës dhe të marrë kontrollin e plot mbi ta. Gates, i cili këto ditë ka promovuar edhe librin e tij si të shmangim katastrofën klimatike dhe që ka folur për projektet e gjelbërta, nuk ishte dashur të flasë shumë për spekulimet rreth çështjes së çipave. Por pati disa fjalë të mira për t'i thënë për Elon Muskun, i cili me Tesla i ka lehtësuar punën dhe jetën qytetarëve, duke i bërë vetura të pranueshme sa i përket anës ekologjike. Është e rëndësishme të thuhet ajo çfarë ka bërë Musk me Teslan, që është një prej shtysëve kryesor nga mbrojtja e ndryshimeve klimatike, ka thënë Gates. Dhe këto komente të tij për Musk mund të habisin disa persona, pasi kohë më parë dyshja kanë patur konflikt verbal për me statuseve në rrjetet sociale. Gates kishte këshilluar drejtorin e SpaceX që të mos përfshihej në fushatën e tij sa i përket komenteve për COVID-19. Elon Musk ishte kundër përgjigjur duke e quajtur me një emër të papërshtatshëm. Dhe sipas indeksit të miliarderëve Bloomberg, Gates duhet të investojë shumë në iniciativat e tij të ëndrave të tij për ta bërë Muskun dhe Bezosin, të cilët nga viti fundit po luftojnë për titullin e njeriu më të pasur në botë.